Veleçiku i mbieton kategorisë së parë pas fitores në minutat ekstreme të shtesës, gjithçka është vendosur në takimin shtesë të fazës play-outit, ku Koplikasit e dreituar nga Besnik Duli u ndeshën me Shkumbinin e Peqinit. Ai që ka vendosur fatin e çndrërimit në kategori të skuadrës Koplikase është Ersi Lami, i cili ndonse i përket repartit të prapavijes, duke qenë vazhdimisht aktiv në veprimet sulmuese të skuadrës, ka shënuar golin e fitores. 90 minutat e kohës së rregullt mbyllen në barazim 0-0 dhe për të përcaktuar ekipin që do të cëndroj në kategorinë parë, u përfshi i shtesa dyher nga 15 minuta. Dhe pikërisht kur shtesa parë për shkontre dhe të prefundimit, është të lami që bërë mërkullin, duke shenuar në minutën e 111 të takimit. Emocionit e kësej sfide në bjetë se bëhen edhe me të mëdha, kur pak qaste nga shenimi gollit avantajit, gjyshtari lërgon me të kuqe, pas dy të verdhave lamin, gjë që jebë Zemër pëqinasve për të sulmuar më shumë në kërkim të golit të barazimit dhe nëse nuk ja rinjë të qëlimi ku ka edhe një mërkulli tjetër, këtë her nga portjeri vjedha që eviton një gol të sigur të shkumbinit. Ashtu si kundër nga krahu i tjetër nëse ujka do të kishtë të qënë pak me qetë, mund dhe duhet të shënon të gol në dytë të qësis në portën pëqinas e 3 minuta nga fundi, kur shfaqi vetën për balë portjerit ajazi të shkumbinit. Ka qënë vërshëllima për fundimtare gjystarit ndërkomtar Andi Koqi, që i ka dhenë fund dramacitetit të kësaj finale e mbëjëtese, duke mbyllur takimin me shifrat në fuqi 1-0 për Veliqikun, i cilin donë se me vështështi arin të imbjetoj qëndrimit në kategorinë e partë të futbolit shqiptar.